E dini të gjithë ne po bisedonim në këto sesione, se që kur isha një foshi në besim të doja t'i kisha kuptuar dy mësimet e para. Ju nuk e keni idenë se si, sa ditë kam qenë pothuajse duke qarë dhe duke thëritur, ose reagoja ashtu siç më drejtonin emocionet. Perëndi, çfarë mund të kem bërë? Pse, ku është prania jote? Dhe nëse shikoni Jezusin, ai është shembulli më i mirë. Unë dua të them, këtu është Jezusi. Dhe turma, dua të them ata të gjithë dolën nga Judea dhe Jeruzalemi për të dëgjuar gjon pakzorin. Turmat janë në Shkretëtirë apo jo? Jezusi del, pakzohet, qiejt hapen. Fryma e shenjtë zbret në formë trupore. Si një pëllumb. Kështu që ai vjen mbi Jezusin dhe Perëndia atë flet. Ti je biri im i dashur. Ty të kam pëlqyer. Ja çfarë do të bënim në Amerikë, sepse kështu jemi, si për marrës kaq të mirë. O Zot, Zoti sa po njoftoj që unë jam fëmija ti i zgjedhur, apo jo, për para gjithë turmave. Perëndia në median sociale, të gjithë hyni në Insta Story tani me njerë. Unë do të filloj shërbesën time, takimi parë do të zhvillohet në Jeruzalem, në regu? Por çfarë ndodh? Tek vargu tjetër, Jezus i mbushur me frymën e shenjtë, u drejtua nga fryma. Pra nuk ishte djalli që e çoja atë atje, fryma e shenjtë drejtoi atë në Shkretëtirë, ku për 40 ditë u tundua nga djalli. Kishte një arsye dhe unë do t'ja tregoj këtë arsye më vonë. Kështu që unë dua të flas në këtë mësim për procesin e një premtimi. Procesin e një premtimi. Para së gjithash më lejoni vetëm të sigurojmë që jemi të gjithë në të njëjtën faqe. Më lejoni të përkufizoj fjalën proces. Procesi është një seri veprimesh ose hapash të marra për të arritur një qëllim të caktuar në fund. Në rregull? Pra ne do të flasim për procesin e një premtimi. Në rregull, tani nëse e shohim këtë, le të flasim për mënyrën se si Perëndia punon jetën tona. Para së gjithash, ai na jep një premtim. Ai e bën këtë me gjithë fëmijët e tij. Nëse unë do të ulem me çdo besimtar, besimtar të vërtet që ka një marrëdhënie me Zotin, le të themi, më thuaj, cilat janë disa nga gjërat që Perëndia të ka dhënë në zemrën tënde? Pastaj ti kthehesh pas dhe thua, kur unë isha një besimtar i ri, kur unë isha duke ecur me Zotin për 3 vjet, 4 vjet, kur po e kërkoja vërtet dhe Perëndia më tregoi se si ta bëja këtë apo ato, ose çfarë do që të jetë apo jo, çfarë bën ai premtim kur Perëndia na jep? Zgjon të ardhmen ton, fatin. Në rregull? Mbani mend, ai na ka përcaktuar neve. Mos u nervozoni me atë fjalë, do të flas më vonë më mirë në një mësim tjetër. Por ai zgjon të ardhmen, fatin ton. Pra atëherë do të shkosh përmes një procesi. Kështu procesi fillon, Perëndia na jep premtimin dhe atëherë fillon procesi. Kuptuat? Çfarë është procesi? Ai zhvillimi i besimit të nevojshëm dhe karakterit të nevojshëm për të përmbushur premtimin. Pra me fjalë të tjera, kur jepet premtimi, ne nuk kemi karakterin ose besimin për ta përmbushur atë. Kuptuat? Dhe më pas hapi i tretë premtimi i përmbushur. Kështu që më lejoni të përdor Jozefin si një shembull. Perëndia jep Jozefit një ëndër, në fakt dy ëndra. Ai do të bëhet një udhëheqës i madh dhe vëllezrit e tij do t'i shërbejnë atij, nëna dhe babai i tij do t'i përulen atij. Kur Perëndia i dha atij këtë ëndër, a e dini se çfarë na raporton Bibla për Jozefin? Ai kishte një problem të vogël me karakterin. Ai ishte mburavec, llafazan, gjithmonë theksonte se do t'i tregonte vëllezërve të tij dhe i fuste ata në telashe. Pra, si përfundim ai nuk e ka karakterin për të cilin Perëndia e ka thirrur atë. Pra Perëndia i jep këtë premtim përmes dy ëndrave, duke zgjatur fatin e Jozefit. Dhe cila është gjëja tjetër që ndodh? Procesi fillon. Ai shitet si skllav. Para së gjithash, ai shkon në një pus, që unë pëlqej shumë ta themi si predikuesit që trajnohen për një mësim. Por gjithsesi, më pas ai shitet si skllav. Tani këta janë vetë vëllezrit e tij që ja kanë bërë këtë gjë. Kur ti shitesh si skllav, që nga ai momenti do të jesh një skllav për gjithë jetën tënde. Bashortja jote do të jetë një skllave, fëmijët e tu do të jenë skllëver. Dua të them parimisht, do të kishte qenë më mirë nëse do ta kishin vrarë. Kjo është kaq serioze. Ti je trashëgimtari i një të pasuri, Jakobit, babai të tij. Është Jakobi Izraeli dhe tani ti je shitur si një skllav. Wow. Ai mendon se gjithë fati i tij ka ndryshuar apo jo? Kështu që ai po mendon se Perëndia do të vijë, ai do t'i tregoj babait tim se sa të ligju treguam vëllezërit e mi, një vit në skllavëri, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet, 10 vjet në skllavëri, asnjë fjalë nga shtëpia. Kështu tani ai ende po i bindet Perëndis. Mbani mend, unë thash që ne maturohemi kur i bindemi Perëndis në mes të Shkretëtirës. Gruaja e Potifarit donte ta joshte atë apo jo?
Ai ishte një skllav në shtëpinë e Potifarit. Ajo i vardisej atij çdo ditë. Ai vazhdon të rezistojë dhe më në fund ajo e kap atë nga rrobat. Ai thotë jo. Ai shpëton nga imoraliteti seksual, ai bën pikërisht atë që thot Zoti, por ai përfundon në birucën e nëndeshme. Tani burgjet tona janë si klube qyteti, krahasuar me birucat e nëndeshme, apo jo? Ai është në këtë birucë tani. Dhe nëse do të kishte një kohë kur ai do të hidhurojë me Perëndin, kjo do të ishte ajo kohë. Do ta vazhdoj këtë histori për një minutë, por dëshiroj të kthehemi pak pas, kur jepet premtimi. Ne duhet të qëndrojmë në këtë pikë për një sekondë. Perëndia na jep një premtim. Këtu është gjëja më e rëndësishme. A është ky premtim vërtet nga Perëndia? Unë dëshiroj t'ju jap 5 gjëra për të identifikuar nëse është apo jo një premtim nga Perëndia. Mirë? Para së gjithash, a përputhet me shkrimin? Nëse është në kundërshtim me shkrimin, hidhet në plera të premtim, nuk është nga Perëndia. Është armiku që po përpiqet të të fryjë e krekos, duke u përpjekur t'ju heq nga vullneti i Perëndisë. Pra thënë ndryshe, Perëndia nuk do të bëjë një premtim martese me dikë ndërkohë që je martuar me dikë tjetër. E kuptoni për këtë po flas? Oh, ti mund të largohesh më njëherë. Kjo është qesharake, ky është armiku. Largohu prej meje. Trajtoni djallin ashtu si e trajtoi Jezusi, është shkruar. Kuptoni? Pra flisni fjalën e Perëndisë. Numri 2. A është ky premtim më i madh se ty? Nëse ti mund ta përmbushësh këtë premtim, nuk është nga Perëndia. Arsyeja është se Perëndia gjithmonë do ta bëjë premtimin që ai bën për jetën tënde, në thirrjen e jetës tënde, më të madh se aftësitë tua, sepse nëse nuk do të jetë kështu, atëherë ati i duhet të ndaj lavdin me ne. Dhe ai tha, unë nuk do ta ndaj lavdin time me askën. Prandaj pse Perëndia thërret një djalë i cili në shkollën mesme lëndët më të këqija ka patur anglishtën dhe shkrimin krijues. Përshëndetje, jam unë. Në rregull? Lënda më e keqe. Mora 370 pikë në testin e SAT-s në anglisht. Choice, vërtet kështu. Nuk po bëj shaka, në rregull? Pra në të gjitha udhëtimet e mia kam takuar vetëm një person që ka marrë më pak pikë se unë në provimin e SAT-s. Perëndia më tha shkruaj, dhe unë isha çfarë? Jo, ke zgjedhur djalin e gabuar, dakord? Dhe unë reagova kështu për 10 muaj dhe dy gra erdhën tek unë nga dy shtete të ndryshme dhe tha, nëse nuk e shkruan kur Perëndia të thotë shkruaj, ai do t'i jap mesazhin dikujt tjetër dhe një ditë do t'i japësh llogari për këtë. Unë do t'isha humbur fatin tim. Kështu një ditë unë po qëndroja ulur dhe unë e dija që nuk mund të shkruaja. Pastaj ishte një ditë tjetër kur unë përpiqesha të predikoja dhe vura në gjungurën time. Do t'ju tregoj për këtë më vonë, por kjo është e gjitha. Çfarë ndodhi me mua është që kuptova se unë nuk mund të bëj asgjë pa hirin e tij, pa fuqinë e tij në jetën time, në rregull? Dhe ai bëri që ja ku jam, 10 milion libra më vonë, ato janë në 108 gjuhë tashmë. Dhe njerëzit shprehen, oh, një autor i mrekullueshëm, kurse unë brenda vetes them, jo. Arsyeja që emri im është në atë libër është për shkak se unë jam i pari që e lexova atë. Unë kuptova se ishte ai që e përmbushi atë përmes meje. Ëndra ishte shumë e madhe se aftësia ime. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Numri 3. A ju sjell vetëm ju dobi përmbushja e kësaj ëndre apo edhe të tjerëve? Nëse të sjell vetëm ty dobi, do të bëni të mirë të kontrolloni pak më mirë, në rregull? Nëse shikoni tek profeti Nathan, vjen tek Davidi, tek e dytë Samuelit, kjo është e mrekullueshme. Tani do t'i thuash kështu shërbëtorit tim David. Kështu thot Zoti ushtrive, unë të mora nga vatha ndërsa shkoja me dele, që ti të bësh udhëheqës i Izraelit, popullit tim. Kjo është e mrekullueshme. Por nëse shikojmë gjithashtu tek e pare kronikat 14, ju merrni të dhëna interesante, dhe Davidi kaloi përmes Shkretëtirës. Shikoni për ulësinë e Davidit. Atëherë Davidi e pranoi që Zoti e kishte vendosur mbretë Izraelit, sepse mbretëria e tij që lavdëruar shumë për shkak të popullit të tij, Izraelit. Pra, për shkak se ata kaluan 14 vjet në Shkretëtirë, ai e kishte atë karakter. Pra je kuptoj që Perëndia e bëri këtë për shkak të popullit të tij. Kështu që mund t'ju them se njerëzit thon, "Wow, librat e tu janë në 108 gjuhë me 10 milion kopje." Unë e kuptoj që Perëndia e bëri atë për shkak të popullit të tij. Unë isha ai gomari që ai zgjodhi të ngas. E kuptoni ç'dua të them? Davidi e kishte kuptuar këtë. Numri 4. A është konfirmuar nga drejtuesit të ndrajote? Kjo është shumë e rëndësishme.
Mirë, a e kanë konfirmuar drejtuesit të ndërën tënde. Nëse shikoni tek vepra 13, jam i sigur që Pali e dinte këtë, Barnaba e dinte po ashtu. Por kur drejtuesit e kishës në Antioki ishin duke u lutur dhe agjëruar, fryma e shenjtë foli përmes drejtuesve të asaj kishe dhe tha: "Mindani veç Barnabën dhe Saulin për veprën për të cilën i kam thirrur." Pra ata u dërguan nga fryma e shenjtë. Dhe e pesta, a është ëndra ose ajo që Perëndia të ka folur ty, a është përsëritur? E dini sërish dhe sërish. Mbaj mend që Zoti dërgoi shërbyes që i respektoja shumë. Shërbyes që i respektoheshin shumë në trupin e Krishtit në përgjithësi për mua kur isha student inxhinierie në Purdue. John, ti je i thirrur nga Perëndia. Përsëri e përsëri, për shkak se mamaja ime ishte katolike dhe ajo ishte kundër që unë të kisha të bëja me studimet biblike, krishterim dhe gjithçka të tillë, ti je rritur si katolik, je pagzuar katolik. Pra Perëndia më dërgonte këta shërbyes që kishin shërbesa ndërkombëtare, duke thënë: "Pse je në këtë universitet?" Një djalë në fakt tha: "Çfarë po bën në këtë universitet, në universiteti për duhet? Ti je i thirrur për kombet." Dhe djali që po më ndihmonte mua në ecjen time me Perëndin po qëndronte pranë meje, dhe ai po qeshte. Dhe ai thoshte: A je di? Por ai djalë gjithashtu e dinte që Zoti duhet të bënte më shumë zhvillim të karakterit për mua, sepse unë isha larg nga të qenurit gati. Dua të kuptoni diçka. Ju gjithmonë do të mendoni se jeni gati përpara se të jeni realisht gati. Ndaj thjesht bëhuni gati për këtë, në rregull? Unë do t'ju tregoj më tepër për këtë, do t'ju tregoj dëshmitë e mia personale. Por më lejoni të them këtë. Një premtim do t'ju çojë në mënyrë të pashmangshme në një stinë të re. Tani çfarë ndodhi me Jozefin? Ai mori atë ëndrrën e madhe. Ai tani është në një pus. Ai është një skllav. Pra ai kaloi në një stinë shkretëtire. Është shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë këtë. Një premtim do t'ju mbajë ju në rrugën e duhur. Kjo është kaq e rëndësishme derisa ju të arrini destinacionin tuaj. Nëse ju shikoni tek Luka kapitulli 1 vargu 37, asnjë fjalë ose premtim nga Perëndia nuk do të dalë pa fuqi ose i pamundur për t'u përmbushur. Kur Perëndia flet një fjalë, ka të gjithë fuqinë atë që ju duhet për ta përmbushur atë premtim, nëse thjesht qëndroni në përputhje me atë premtim. Numri 2, Perëndia tha: "Unë jam alert dhe aktiv. Vigjeloj mbi fjalën time që të ketë efekt." Këtë i tha Jeremias kur ai ishte një djalë 16 vjeçar. Dhe unë jam i sigurt se Jeremia në Bibël nuk e regjistroi shkretëtirën e tij. Kaloi shumë shkretëtira përpara se të fillonte të fliste fjalën e Zotit tek Izraelit. Apo ishte Juda? Po, ishte Juda. Le të kthehemi tek Jozefi tani, mirë? Nëse shikoni Jozefin, ai ishte në këtë situatë, kur qëndroi si skllav për 10 vjet. Në Birut për 2 vjet, ai ishte larg nga përmbajtja e premtimit, apo jo? Sepse kur futesh në burg dhe je skllav dhe je akuzuar, dhunove gruan e një prej oficerëve të mbretit, je në burg që të kalvesh atje. Ata nuk duan të të ekzekutojnë ty, sepse është shumë e lehtë. Ata të fusin në birucën e nëndeshme që ju thash se burgjetona janë si klube. Ata janë të tillë. Kam qenë në një birucë në lindjen e mesme. Ato zakonisht janë cisterna të boshatisura poshtë tokës. Ato janë të lagështa, tavanët e tyre janë rreth 1.5 metra, janë të tmerrshëm, vende të tmerrshme. Ata të japin atë që njihet si buka dhe uji i mundimit. Ata të japin bukë sa për të mbajtur gjallë, ujë sa për të mbajtur gjallë, sepse duan që ti të vuash. Në këto kushte ishte edhe Jozefi. Tani shikoni çfarë ndodh këtu. Do të shkojmë tek Psalmi 105. Ky është vargu im i preferuar në dhjetën e vjetër. Dërgoj para tyre një njeri. Ju e mbani mend se Jozefi i tha të njëjtën gjë vëllezërve të tij: "Nuk më dërguat ju këtu, Perëndia më dërgoi këtu." Apo jo? Është e mrekullueshme po ta mendosh. Ashtu si Perëndia çoi Jezusin në shkretëtir, Perëndia çoi Jozefin në Egjipt, por ai e dinte se sa të ligj ishin vëllezërit e tij. Ata kishin mungesë karakteri dhe Perëndia thot: "Unë do të përdor mungesën e tyre të karakterit për të përmbushur qëllimin tim në trajnimin e Jozefit." Pra Zoti nuk i bëri ata vëllezër të vepronin ashtu. Ai e dinte që ato do bënin atë, sepse Zoti nuk mund të tundohet me të keqen dhe ai nuk bën keq apo jo. Na shikoni këtë, ja shtrënguan këmbët me pranga dhe e rënduan me zinxhir hekuri. Dale pak, e kuptoni. Ai nuk është vetëm në këtë birut të lagur, që ndoshta ka një tavan 1.5 metra të lartë. Ata po e lëndojnë me zinxhir hekuri dhe pranga. Dua të them, kuptoni pamjen këtu. Ky nuk është një burg si klubi i qytetit që ne kemi sot, apo jo? Tani shikoni këtë, derisa, pra ati ishin vendosur zinxhir dhe pranga, derisa koha kur fjala e ti ndodhi, fjala e Zotit e provoi. Tani unë do t'a lë këtë varg, sepse këtu ka shumë gjëra që nuk i shohim në sipërfaqe, duhet të shkojmë në gjuhën origjinale. Ju shikoni fjalën e ti, fjala hebraike dabar, pra, ja çfarë do të thotë? Do të thotë fjala e folur. Pra në thelb, ishte premtimi personal i Jozefit. Mirë? Në rregull. Tani le të kthehemi përsëri te shkrimi. Deri në kohën kur fjala e tij, kështu ne vendosim. Deri në kohën kur premtimi personal i Jozefit nga Zoti erdhi, tani shikoni këtë. Fjala e Zotit e vuri në provë. Çfarë është fjala e Zotit aty? Është një tjetër fjalë hebraike që do thotë fjala e Perëndis.
si që thot psalmi 19, fjale e Zotit, apo jo, ju do të shini këtë fjale më shpesht të këtë psalmi 19 se sa në ndonjë vend tjetër, është shkrimi që ne kemi, fjale e Perëndis, pra fjale e Zotit e vuri në provë. Si e vuri në provë? A mundet ta jendet i bindet Perëndis në mes të asaj vështirësie? Tani shikoni, e vuri në provë, sa e duha këtë? Kjo fjale është sarap, një fjale që do të thot të rafinoj. Kjo është çfarë do të shohim në mësimin tjetër. Thjesht ju po merrni një shikim paraprak. Të vësh në provë. Kjo fjalë përshkruan procesin e purifikimit të një rafinuesi, i cili e nxe metalin, largon skorjet dhe mbetet një substancë e pastër. Kuptuat? Nëse e shihni Jozefin, ai nuk ka karakter për të trajtuar këtë pozicion autoriteti. Por kur Zoti ka punuar me të pas këtyre 12 viteve dhe vëllezrit e tij më në fund kthehen, ai nuk është më i hidhuruar. Ai nuk thotë: "O, djema, ju krijuat një ferë në tokë për mua për 12 vjet. Unë po ju dërgoj të gjithë në virus. Shijojeni këtë për pjesën tjetër të jetës tuaj." Ai nuk e bën këtë. Ai nuk është hidhuruar. Ai thot: "Perëndia ju dërgoi këtu për të ruajtur familjen tonë." Prandaj nëse shikoni pjesën kur vëllezrit e tij erdhën dhe qëndruan para tij, Bibla thot këtë: "Atëherë Jozefit ju kujtua ëndra që kishte parë rreth tyre." Tani unë dua t'ju bëj të qartë këtë. Fjala hebreike nuk thot: "Ju e dini, në anglisht ne themi: Oh po, më kujtohet që kur mora një ëndër 5 vite më parë apo jo?" Nuk do të thot këtë. Fjala kujtoj do të thot: "Ti e ruan në mendjen tënde të gjithë kohën." Më lejoni t'ju tregoj se si përdoret në një vend tjetër. Thuhet tek Zanafilla 8 vargu 1. Pastaj Perëndis ju kujtua Noeu. Perëndia nuk tha: "O babo, sa po përmbyta tokën, kam një djalë atje poshtë në varg. Më duhet të bëj diçka për këtë." Jo, Perëndia e mbante në mendje të gjithë kohës që kjo po ndodhte. Po ashtu dhe Jozefi e mbajti në mendje gjithë kohën që ai ishte në skllavëri, të gjithë kohën kur ishte në Birut, që Perëndia më bëri një premtim. Vëllezrit e mi do të vinë dhe do të porulen përpara meje. Dhe ata e bën. Kështu që e shihni që kur e zbatoni siç duhet premtimin, ju e përmbushni fatin tuaj. Kuptoni? Unë të shiroj të ju jap disa këshilla këtu. Numri 1, qëndroni në proces dhe rrokeni atë. Jakobi kapitulli 1 vargu 4 thot: "Por mos u largon nga asgjë para kohe. Lërini sprovat të bëjnë punën e tyre që të bëheni të pjekur dhe të zhvilluar, jo të mangët në asnjë gjë." Ju duhet të mbani mend pse? Sepse Zoti do ta përmbush atë që ka filluar. Nëse shikoni Filipianët, unë dua këtë shkrim. Ky është versioni përkthimi pasion. Unë jam plotësisht i bindur se ai që filloi këtë vepër të lavdishme në ju do të vazhdojë me besnikri procesin e pjekurisë tuaj përmes bashkimit tuaj me të dhe do ta përfundoj atë. Zoti do ta përfundoj. Ndërkohë ju duhet të kujdeseni për procesin. Si do ta bëjmë atë? Pali i tha Timoteut: "Po ta besoj këtë porosi." O Timote bir, sipas profecive, këto janë premtimet personale që ishin bërë atij nga Perëndia, që u bën më parë për ty. Që sipas tyre, sipas kujt, sipas premtimeve që Perëndia bëri. Si Jozefi e mbajti në mendje atë premtim. Unë do të bëjmë një lider, vëllezrit e mi do të përulen mua. Vazdojmë, por ti mund të luftosh luftën e mirë, duke pasur besim dhe ndërgjegje të mirë. Ka patur shumë herë. Dua të them kur u shpëtova, u bëra një inxhinier në Universitetin Purdue. Kam një diplomë në shkencë në inxhinieri mekanike dhe jam ulur këtu, por nuk jam thirrur që të jem një inxhinier. Perëndi më trego mua thirrjen tënde për shërbes. Tani kam dëshirë të shërbej. Dhe unë mendova në vitin 1982 të filloja shërbesën time të predikimit sepse Jezusi do të kthehej në 1988-ën. Dhe më lejoni t'ju them diçka, kishte një proces të gjatë maturimi që duhet të ndodhte me këtë djalosh, me mua pra, që Perëndia mund të më besonte çfarë ai më ka thirrur të bëj, sepse Perëndia dëshiron të na mbrojë. Ai nuk dëshiron që thirrja që ai ka për ne të na shkatërrojë, dhe ne do të flasim më shumë për këtë. Pra ne pam fjalën rafinim. Kjo është çfarë do të shohim në mësimin e ardhshëm.